Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin. Ungjilli që lexuam nga Shën Joani, nga ungjillori Shën Joani, është i njëjti ungjill që lexohet te Intën e Madhe, pra ungjit e pësimeve të Zotit tonë Jesu Krisht. Dëgjohen fjalët kryqëzoje, kryqëzoje. Ndoshta kjo është ngjarja më e dhimbshme në historinë e njerëzimit. Më e dhimbshme edhe se dëbimi i njerëzve të parë, Adamit dhe Evës nga parajsa. Shohim pra se menjëherë pas mëkatit, njeriu transformohet. Ai arrin deri aty sa të akuzoi vetë Zotin. Gruaja që ti më dhe, më dha nga pema dhe hëngra. Kështu kjo akuzë vazhdoi të rritej në rrjedhën e viteve. Njeriu vazhdoi të akuzonte Zotin për rrugët pa krye në të cilët ai poziciononte veten e tij. Pikërisht kjo akuzë finalizohet në momentin kur krijesa ngrihet kundër krijuesit për ta dënuar. Kur balta kërkon të ndëshkojë porçarin. Mosbindja e njerëzit ka përcen çdo cak. Verbëria e tij arrin deri atje saqë e bezdis dhe ekzistenca e dritës, duke konsideruar të panevojshme. Kryqëzoje, kryqëzoje, ishin thirrjet e hebrejve dhe kështu ndodhi. Ai që solli gjithësinë nga mosqëna dhe e gatoi njeriu me duart e tij, ai që përsëri nga mëshira dhe mëshuria e tij zbriti në tokë duke marrë natyrë njerëzore, që njerëzit ta shihnin, ta preknin, të shëroheshin, ta ndjenin pranë dhe të ktheheshin tek ai dhe të shpëtoheshin, ai sot dënohet me kryqëzim. Varet mbi drun, ai që vari dhen mbi ujrat, na thon troparet e kishës në ditën e kryqëzimit të Zotit. Mashtrimi i djallit dhe premtimi i tij rreme shoqëruan njeriu që nga Edeni e deri në Golgotha. Po ai djall që e shtyu njeriu në mëkat, sepse e pati zili, sot po e shtyn në krim, sepse nuk do që njeriu të rikthehet në lavdinë e tij fillestare pranë Zotit të tij. Mes një përulje të tejskajshme, kryqëzohet me të paudhët i panjollshmi, qengji pa tëmet. Djalli e priti si njeri, por gjeti perëndi. Mendoi fitoren, por gjeti shkatrim, sepse ati gënjeshtrës nuk mund të shikte dhe të njihte të vërtetën e kryqëzimit dhe fitoren e ngjalljes. Kjo ishte sakrifica më sublime e historisë, me të cilën Zoti prangosi pushtetin e errësirës dhe çliroi gjithë njerëzimin nga skllavëria e djallit me çmimin e gjakut të tij të rëshenjtë. Por ambaroi me kaq kjo ngjarje. A ishin vetëm ata njerëz që thërrisnin kryqëzoje, kryqëzoje. Pjesa e saj turme, mashtrimi, shpesher, për fat të keq, bëhemi edhe ne. Megjithëse rreth 2000 vjet më vonë, ne thrasim sërish kryqëzoje, kryqëzoje. Ndoshta, jo me zë të lartë për para pallatit të Pilatit, por në heshtje, në skuta të errëta të zemrës sonë. Sa herë që ne përpiqemi që ta largojmë atë nga zemra dhe nga jeta jonë, sa herë ne mohojmë atë, jo publikisht në përsheshe, por me veprimet tona më të thjeshta, ne ngulim një gozhdë në trupin e Zotit, duke vazhduar ta kryqëzojmë atë. Çdo tendencë jona për të vepruar jashtë vullnetit të tij dhe për ta larguar atë nga jeta jonë, është një britme heshtur për ta kryqëzuar atë. Nëse ne nuk ngrejmë kryqin tonë, duke kryqëzuar njeriu në vjetër, ne ngrejmë një kryq kundër Zotit. Por sidoqoftë, pas kryqëzimit vjen ngjallja. Ngjallja e tridiçme dhe lavdëruar, dhe nëse kemi thirrur kryqëzoje, do të turpërohemi përpara Zotit dhe vetes sonë. Ndërsa nëse ne kemi kryqëzuar veten, duke ngritur kryqin e Zotit, do të jemi edhe pjesëtarë të ngjalljes së tij. Do të bëhemi pjesëtarë dhe shijues të lavdisë së tij, në të cilën ai ishte përpara krijimit të botës. E kremtja e lartësimit të kryqit të çmuar, e cila zotron muajin shtator, sjell në mendjen tonë ngjarje historike të përbotshme, të cilat ndodhen përpara 2000 vitesh në Golgotha. Himnet dhe leximet e mrekullueshme mbushin zemrën tonë me ndjesi të shenjtë, sikundër dhe shohim me mallëngjim dhe devotshmëri kryqin, të cilit i falemi me shpresëtari dhe mbush ekzistencën tonë një hir i veçantë, i cili shenjtëron dhe i jep dritë shpirtit tonë. Kryqi i çmuar nuk është vetëm një shenjë apo një simbol,
Nuk na kujtonë thjesht fitoren e Zotit në Golgotha dhe as dërmimin e pushtetit të djallit në përmjet sakrificës mbi kryqë të perëndinjëriut. Nuk flet thjesht për dashurinë e mrekulueshme dhe të paan të perëndisat, i cili për shpëtimin ton dërgoj në bot dhe dorëzoj në vdekje e kryqi të vetëm lindurin birë të tijin. Së bashku me të gjitha këto, kryqi çmuar i Zotit ton, Isu Krisht, është dhe një realitet i mrekullueshëm, është burim hiri shpirtëror, që nga momenti kur Zotit ndeu duar dhe këmbët e tij mbi kryq, ai u bë burim hiri. Gjaku i çmuar i Zotit ton shenjtëroi kryqin dhe bëri atë armë të fuqishme shpirtërore në ndihmë të gjithë besimtarve të krishterëve ortodoks. Sikundër dhe imnografi thot, Zot si armë kundër djallit, na dhe kryqin tënd, i cili trem dhe bën të dridhen ata që janë të huaj për fuqinë e tij. Këtë gjë e kishin kuptuar më së miri të krishterët e parë, ndaj dhe bënin mbi veten e tyre shenjën e kryqit, për të qenë të mbrojtur dhe të sigurt ndaj sulmeve të të ligut. Të gjithë bënin mbi veten e tyre me shpresëtari shenjën e kryqit, duke marrë hir dhe fuqi për të përballuar çdo lloj vështirësie. Kjo gjë pasoi ndërshekuj në të gjithë besimtarët e vërtetë. Madje thuhet edhe në vendin ton, gjatë pushtimit osman, bijt dhe bijat e krishtere ortodokse bënin mbi trupin e tyre kryqin e Zotit. Ky hir i mrekullueshëm i kryqit të jetëdhënës është po kaq i prekshëm edhe në ditët tona. Në çdo shërbes dhe mister të kishës, e cila përbën një burim nëpërmjet të cilit vjen tek ne hiri i gjithpushtetshëm i Perëndisë, është prezent gjithmonë kryqi i nderuar dhe jetëbërës. Me po këtë hir mbrohet çdo i krishter nga sulmet e të ligut, duke dalë fitimtar mbi to. Le të lavdërojmë atë që për ne u kryqëzua, për ne vuajti u varros dhe u ngjall të tretën ditë prej së vdekurish. Zotin ton Isu Krisht, sepse na dhuroi si armë të pamposhtur kryqin e tij të shenjtë. Le ta përdorim këtë dhuratë të Perëndisë, duke besuar mbi fuqinë e tij dhe atëherë do të shohim realisht hirin dhe fuqin e ti. Le të përsërisim të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, edhe ne së bashku himnin qëndror të kësaj feste të sotme. Ti je mbështetja dhe forca ime e vetme, kryq i trinditshëm i Krishtit, shenjtërona me fuqin tënde, ne që me mall të falemi dhe lavdrojmë. Dhe natyrshëm vjen edhe për ne rrjedhshëm në gojët tona himni triumfal i ditës së sotme. O Zot, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd. Dhuroj ju shprestarve fitore mbi barbarët dhe ruaje shtetin tënd me anën e kryqit tënd. Amin. Gëzuar për shumë vjet këtë të kremte të madhe të kishës sonë.